Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit Kanal 10. Jeni me edicionin më të ri të emisionit 10 Live. Sot do të nisë dhe zyrtarisht fushata zgjedhore e partive politike, e cila do të zgjas 10 ditë deri më 12 shkurt, një ditë para ditës, një ditë para se vendi të kalojë në heshtje zgjedhore, një ditë para se të bëhet edhe votimi më 14 shkurt. Në këtë zgjedhje garojnë 28 parti politike dhe mbi 1000 kandidat për deputet, ku disa prej partive politike tashmë kanë bërë publike dhe se ku do të bëjnë hapjen zyrtare të fushatës zgjedhore nëpër qytetet e Kosovës. Lëvizja vetëvendosja do ta bëj hapjen zyrtare të fushatës elektorale në PEJ, Lidhja Demokratike e Kosovës në Podujev, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në Prizren dhe Nisma Socialdemokrate në qytetin e Lipjanit. Hapja e ambasadës së Kosovës në qytetin e Jeruzalemit po kundërshtohet nga Bashkimi Evropian, i cili insiston se vendet që janë pjesë vendet evropiane duhet të hapin ambasadën në Tel Aviv. E ndaj këtij qëndrimi ka reaguar ambasadorja e Kosovës në Washington, Vlora Qitaku, të cilën qëndrim e ka quajtur hipokrizi. Kosova ka hasur në kundërshtimin e Bashkimit Evropian rreth hapjes ambasadës në Jerusalem. BE-ja e ka arsyetuar qëndrimin e saj se vendet evropiane që lidhin marrëdhënie me këtë shtet duhet të kenë ambasadë në Tel Aviv. Madje pikërisht për këtë, zëdhënësi i BE-s, Peter Stano, ka mbajtur një konferencë për media, ku ka thënë se BE-ja nuk i tregon Kosovës se çfarë të bëjë e çfarë jo, por sipas tij, Kosova duhet të veprojë në bazë të asaj që ka deklaruar, nëse ka synim strategjik, integrimin evropian. Në përgjithësi është gjithmonë e mirëseardhur kur partnerët tanë të jashtëm normalizojnë raportet mes tyre. Por kur është fjala e hapjes ambasadës në Jerusalem, ky është një vendim për keqardhi i Kosovës sepse largon Kosovën nga qëndrimet e BE-s për statusin e Jerusalemit. Të gjitha ambasadat e vendeve anëtare të BE-s dhe delegacioni i BE-s janë në Tel Aviv. Dhe kjo është në përputhje me rezolutën e Kombeve të Bashkuara dhe vendimet e Këshillit të BE-s. Statusi i Jerusalemit si kryeqytet i të dyja shteteve është qëndrim i BE-s i cili nuk ka ndryshuar. Kundërshtitë e saj BE-ja i shfaqi edhe të hënën pasi Kosova zyrtarizoi njohjen nga Izraeli përmes një ceremonie virtuale. Ndaj këtij qëndrimi ka reaguar edhe ambasadorja e Kosovës në Washington, Vlora Qitaku. Sipas saj, para se BE-ja të jap leksione për ambasadën në Jeruzalem, duhet të deklarohet për mungesën e misionit të Kosovës pranë BE-s. Hipokrizia ka emër. Kosova nuk ka ambasadë në Madrid, Bratislav, Athin, Bukuresht, Nikozia. Qebesa, Kosova nuk ka ambasadë as pranë BE-s. Kishtë qenë mirë Bruxelli para se të na jap leksione për ambasadën në Jerusalem, të deklarohet pak për mungesën e misionit të Kosovës pranë BE-s. Pastaj, a nuk është BE neutrale karshi statusit të Kosovës a? Nejse, për viza nuk po foliva mirë. Vendosja ambasadës në Jerusalem është njëra nga zotimet e Kosovës, po edhe të Serbisë, në marrëveshjen e 4 shtatorit të nënshkruar në shtëpinë e bardhë në praninë ish-presidentit Donald Trump. Sekretari i përgjithshëm i Ligës Arabe, Ahmed Abul Gheit, ka dënuar ashpër njohjen e Kosovës si kryeqytet të Izraelit, qytetin e Jeruzalemit dhe po ashtu hapjen e ambasadës në këtë qytet. Sipas medjeve arabe, Abul Gheit theksoi se vendimi është i paligjshëm dhe përfaqëson një shkelje të ligjit ndërkombëtar që e konsideron Jeruzalemin një territor të okupuar. Ai vuri në dukje se drejta ndërkombëtare ndalon transferimin e ambasadave në qytet, dhe vendimi i Kosovës shkel konsensusin ndërkombëtar në lidhje me hapjen e ambasadave në Jeruzalemin e okupuar. Abul Gheit gjithashtu vuri në dukje se lëvizja për të njohur Jeruzalemin si kryeqytet të Izraelit bie në kundërshtim me logjikën në zgjidhje paqësore dhe një zgjidhje mes dy shteteve. Deri më tani SBA-ja dhe Guatemala kanë hapur ambasadat e tyre në Jeruzalem.
Ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani ka zhvilluar një bisedë telefonike me kryetarin e kuvendit të Izraelit, Jarin Levin, të cilin e ka falendëruar për vendimin e shtetit të tij për ta njohur shtetin e Kosovës. Marrëdhëniet me Izraelin i ka konsideruar të rëndësishme strategjike. Mëtej Osmani ka thënë se shteti i Kosovës me njohjen nga Izraeli e ka forcuar edhe mëtej pozicionin ndërkombëtar, teksa ka shfaqur shpresën se veprimin e këtij shteti do ta ndjekin edhe shtetet e tjera mosnjohse. Në cilësinë e kryetarës së kuvendit të Kosovës, Osmani ka potencuar rëndësinë e fillimit të bashkëpunimit ndërparlamentar, duke e pas parasysh faktin se legjislativi kosovar tashmë ka krijuar grupin e miqësisë me Izraelin. Mëtej në këtë bisedë telefonike ushtruesja e detyrës së presidentes, Osmani i ka thënë kreut të parlamentit Izraelit se Kosova do ta mbështesë në çdo iniciativë globale kundër antisemitizmit, ndërkaq kryetari i kuvendit Izraelit Levin ka ftuar ushtruesin e detyrës së presidentes Vjosa Osmanin për një vizitë në Izrael në një kohë të përshtatshme për të dyja palët. E në anën tjetër në kohën e fushatës zgjedhore, vizita e kreut të lëvizjes vetëvendosje njëherit kandidat për kryeministër nga kjo parti në qytetin e Skënderajt ka shkaktuar pakënaqësi të shumta, pasi që kjo vizit u përcjell edhe me pakënaqësi të disa qytetarëve që kishin hedhur vezë dhe gurë në drejtim të tij. Qytetarët kanë shprehur mendime të ndryshme rreth këtij incidenti, derisa zyrtarë të Partisë Demokratike të Kosovës e kanë quajtur të turpshëm këtë aktivitet të kurtit i realizuar në përcjelljen e njësisë speciale të policisë së Kosovës. Gëzhojat e vezëve ende kanë mbetur në vendin ku të hënën është sulmuar kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, gjatë një aktiviteti parazgjedhor në Skënderaj. Vizita e tij në bastionin që njihet si IPDK-s ka zgjuar reagime të shumta në Kosovë. Këto reagime kanë ardhur pasi Kurti gjatë këtij aktiviteti është përcjell nga zyrtar policor të njësi speciale. Për këtë qytetarët e kësaj komune kanë shprehur mendime të ndryshme. Ai mas pore nuk duhet e dina që ka full brashimin edhe nuk ka pos nevoja së marti me provoku hiç. Se e di që këtu është baza për të kësë, s'ko qa me lip. Po nuk ka qëtë zëllë me mirë, po kanë duhet. Militatë ka gjithë. Gjithë rajullet ko militonta. Edhe këtu në Skënderaj janë disa militonta. Edhe nuk ja kanë bo, edhe keq, po asë mirë, jo. Sa nuk jenë edhe që se ly, paj, po nuk është mirë për Drenicë. Mas po, këti i ka vyjtë demokracisë edhe venit, sido mas Drenicës. Po ëpli duhet me kojë lirë, po marë parasysh, cëllës parti i përkosin, duhet me votu lirë, shumë vëllënetin e vetë duhet me shprej. Do të ri janë kohë atë, edhe sen së kanë ja farë punë e diqka seriëzëve që ka buaj vetë. Nuk me ndaj që gjithë sëllë më kujna dhe qëfë që i bonë nuk është i drejtë. Edhe është keqë mirë më ato. Mirë për kanë drejtë më shprej edhe qytetartë. Apo këmë dënë, ose përkrohjen, ose për shemë në mos përkrohjen. Nuk është në regula, jo. Më vje shumë keqë që kanë duhet bashkë në Skënderaj. Skënderaj nuk ka hi ato sene me bonë, si ka bonë dhe ma përpara me siguri, po ju, gjesti mirë ju. Se ka sulmu e me vejzi ka sulmu gjithë kanë, edhe me sulmu dy kusha e senca. Ato vete kanë bon, kush nuk dim në farë pune, ka bon hajli kuft. Albinit i ka konvenu, ka fitu po ejna. Ka fitu po ejna, s'ke nëroj së desh me boat pun, që ka që. Por kryetari i degës së lëvizjes vetëvendosje në Skënderaj Hysni Mehani ka thënë se veprimet të tilla janë qesharake, pasi si pasi kjo po i tremb drejtuesit e PDK-s në këtë qytet. Ka ndodhur edhe një incident i strukturave të PDK-s, ato kryetari i PDK-s të Sami Lushtaku ka bërë thirrje që Albin Kurtit më mbyll dera në Drenicë, e me që qytetarët nuk i mbyllnin dyrt, po i pritshin Albin Kurtin edhe lëvizjen në vendosje, ai i nxitin ja 20 aktivistë të tij aty, të cilët e bënë një incident vogël. E në anën tjetër, zyrtarë të PDK-s e kanë cilësuar si të turpshëm mënyrën se si pas tyre është realizuar vizita e Kurtit në Skënderaj. Kandidati për deputet i kësaj partije politike Fadil Nura ka thënë se e gjithë kjo ka qenë një skenar i Kurtit dhe vetëvendosjes. Është një logjikë dhe më që për me kriju një opinion publik se jam u pëmdoj qytetar, po nuk pëmlon të tjerët. Dhe për një grosht votash, zoti Kurti e ka bo në veprim të tilë që unë e qujtë të tërpshem,
jashtëzakonisht e tërpshëm, sepse nuk i duhet një veprim të tillë as më tepër, që ai po pretendon të jetë nesër kryeministri i Republikës. Domethënë me buxhet të tilla pikërisht në Skënderaj nuk i duhet. Nura ka fajsuar edhe policinë e Kosovës që sipas tij i është ofruar një sija speciale një kryetari të një partie politike. Ndërkaq nga policia e Kosovës kanë thënë se veprimet e saj janë bërë sipas urdhrit operativ që ajo e ka ndërmarr për të ruajtur rendin para dhe pas procesit zgjedhor. Policia e Kosovës lidhur me zgjedhjet e parakoshme për kuvendin e Republikës së Kosovës me kohë ka përgatitur urdhrin operativ i cili ka për qëllim ofrimin e sigurisë, ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike, si dhe mbarvajtjen e procesit zgjedhor në të gjitha fazat, para, gjatë dhe pas procesit zgjedhor. Veprimet policore realizohen konform urdhrit operativ, ku sipas informacioneve dhe vlerësimeve operacionale, angazhohen njësitë relevante policore me qëllim të krijimit të një klime të qetë dhe të sigurt për të gjithë. Reagimeve rreth këtij rasti u është bashkuar edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa. Në një status në rrjetin social Facebook, ai ka thënë se askush nuk është i pari, nëse për t'u takuar me qytetar, duhet të barikadohet nga policia. Ndryshe gjatë një vizite që kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti ka zhvilluar të Hënën, është sulmuar me vezë dhe gurë nga disa qytetarë të Skënderajt. Kryetarja e KQZ-s Valdete Daka ka deklaruar se ky bashkëpunim ka qëllim që procesi zgjedhor të zhvillohet në përputhje me ligjin dhe se do të reagojnë kur cenohet e drejta e votës. Sipas kushtetutës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka barën kryesore për organizimin e proceseve zgjedhore në Republikën e Kosovës, por jemi të vetëdijshëm se bashkëpunimi ndër institucional është i domosdoshëm për të shërbyer zgjedhjeve të lira dhe demokratike. Në mënyrë që të krijohet një klimë sigurt për qytetarët, policia e Kosovës ka thënë se ka hartuar urdhërin operativ dhe planet operacionale. Mbajtja e rendit dhe qetësisë dhe sigurisë publike në vende, para, gjatë dhe pas procesit zgjedhor, monitorimi dhe ndërmarrja e masave policore para, gjatë dhe gjatë gjithë procesit dhe deri në përfundim procesit zgjedhor. Kurse nga Prokuroria e Shtetit kanë paralajmëruar arrestime për të gjithë ata që tentojnë të manipulojnë apo kërcëpërdorin votën e qytetarëve. Prokurori i shtetit, të bashku me policinë e Kosovës, do të arrestojnë dhe do të ndalojnë të gjithë votuesit dhe zyrtarët përgjegjës, që në çfarë do mënyre tentojnë apo ndikojnë në kështëpërdorimin e votës e lirë të sovranit të Republikës së Kosovës. Nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës kanë thënë se në të gjitha rajonet e Kosovës do të ketë gjyqtar të caktuar që do t'i përgjigjen të gjitha kërkesave të prokurorisë. Ndërsa nga paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa kanë thënë se kanë kryer të gjitha përgatitjet e nevojshme për t'u përgjigjur të gjitha ankesave dhe apeleve që dalin nga zgjedhjet. Ndryshe fushata për zgjedhjet e 14 shkurtit do të nisë me 3 shkurt dhe do të zgjas deri me 12 shkurt. Për dallim prej herave të kaluara, këtë vit partive politike do t'u ndalohet organizimi i tubime për shkak të pandemisë, por që deri me tash asnjë nga masat që parashihet me ligjin anti-Covid nuk janë përfillur nga asnjëra prej partive politike. Pas paraqitjes së variantit të ri të koronavirusit në Kosovë dhe shkeljes së masave anti-Covid, kryesisht nga partitë politike përmes tubimeve parazgjedhore, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka dalë me 5 rekomandime, pjesa dërmuese të cilave kanë të bëjnë me mënyrën e mbajtjes së tubimeve nga partitë. Përmes një njoftimi, KSHPK ka kërkuar ndalimin rigoroz të takimeve me njerëz, me të cilët nuk jetoni në bashkësi, përveç qëllimeve specifike. Ndalimin rigoroz të tubimeve sipas vendimeve në fuqi, respektimin rigoroz të masave kufizuese në aktivitetet politike dhe publike, si dhe kufizimin e punës për veprimtarit jo esenciale. Në veçanti, bëjmë thirrje për zbatimin e rekomandimeve dhe respektimin e masave kufizuese për aktivitetet publike, përkatësisht kufizimeve për grumbullimin e qytetarve dhe tubimeve publike. Grumbullimi i qytetarve pa maska dhe pa mbajtje të distancës shton rrezikun e përhapjes së infeksionit, përderisa virusi SARS-CoV-2 është prezent në mesin ton, thuhet në komunikatën e KSHPK-s.
Koalicioni i organizatave jo qeveritare dhe Demokracia në Veprim u ka bërë thirrje partive politike që të organizojnë fushat zgjedhore të qetë, derisa nga kjo organizat janë përcaktuar 16 vëzhgues në këto zgjedhje. Koalicioni OJQ-ve, Demokracia në Veprim, ka shpalosur planin për monitorimin e fushatës për zgjedhjet e 14 shkurtit. Përfaqësues të Demokracisë në Veprim kanë kërkuar nga partit politike që të bëjnë fushatë të qetë të zhvillohet mbi një frym konkurruese. Kurse incidentet e ndodhura së fundmi në Mitrovicë dhe Skënderaj, sipas Eugen Sakollit, janë të papranueshme dhe të dënueshme. Demokracia në Veprim vlerëson që duhet përmendur edhe incidentet e ndodhura së fundmi, veçanërisht gjatë vizitës ushtruese së detyrës së presidentit të vendit dhe kandidatit të subjektit politik Lëvizja Veçvendosje për kryeministër të vendit, ku gjatë një aktiviteti të zhvilluar në pjesën veriore të vendit, por edhe në komunën e Mitrovicës së Jugut, dhe po ashtu aktivitetin e djeshëm të këtij subjekti në komunën e Skënderaj, ka pasur incidente të cilat ne si Demokraci në Veprim i vlerësojmë si krejt të papranueshme dhe të dënueshme sipas dispozitave ligjore. Për të monitoruar fushatën zgjedhore, ai ka thënë se kanë angazhuar 16 vëzhgues në 7 qendrat më të mëdha të Kosovës. Demokracia në Veprim ka monitoruar për gjatë periudhës 13 deri në 27 janar të gjitha debatet televizive që janë zhvilluar në 7 mediumet kryesore në vend, përfshi Radio Televizionin e Kosovës, KTV-n, Radio Televizionin 21, Klan Kosovën, të 7, Televizionin Dubagjini dhe Kanalin 10, për gjatë periudhës së një orë si prime time. Gjatë fushatës zgjedhore që do të zgjas 10 ditë, ai ka thënë se Demokracia në Veprim do t'i monitoroj të gjitha aktivitetet e partive politike në teren, në media, si dhe në rrjetet sociale. Në vazhdim të ndëruar shikues, do të ecë me bisedën në studio ku të ftuar kemi zëdhënësin e Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë, Lamir Thaqin, me cilin do të bisedojmë edhe për atë që fliste storja paraprake, pra për tubimet e partive zgjedhore tashmë në kohë të pandemisë dhe nën masat kufizuese anti-Covid. Zotri Thaqi, faleminderit shumë që jeni pjesë e emisionit. Atëherë sot nisë dhe zyrtarisht fushata zgjedhore e partive politike për zgjedhjet e 14 shkurtit. A keni ndoshta deri më tash në këto tubimet para zgjedhore raste të identifikuara kur janë shkelur edhe masat anti-Covid nga partitë politike? Po, qysh në ditët e para, kur kanë fillu mbajtja e takimeve nga ana e subjekteve politike apo kandidatëve për deputet, ne me njëherë bashkë me policinë e Kosovës kemi mbajtur takim me KQZ-n, për të shprehur shqetësimin tonë që do të jemi pa kompromis si autoritete lizbatuese ndaj së cilit person apo grup i cili kryen veprime në kundërshtim me ligjin anti-Covid dhe vendimet e qeverisë. Dhe ne si autoritet bashkë me policinë jemi në teren çdo ditë dhe kudo që hasen shkelje nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë, që është Inspektorati Sanitar, gjithmonë pasojnë masat ndëshkimore konform ligjeve në fuqi, sepse ne jemi autoritet ligjzbatues dhe gjithçka që është shkruar në ligj, një ligj i cili është nxjerr nga Parlamenti i Republikës së Kosovës, do të gjejë zbatim në teren. Tashmë do të thotë partitë politike kanë edhe tubime më të intensifikuara për shkak se kanë vetëm edhe 10 ditë deri në ditën kur do të bëhet votimi në vend. A do i përcjellni secilin tubim të secilës partie apo si do monitorohet kjo? Ne si autoritete kemi kompetencat ndome dhe puna ju në teren, apo veprimin në teren, gjithmonë duhet jetë konform ligjeve në fuqi. Këtë aspekt, Inspektorati Sanitar gjithmonë shqiptan masa ndëshkimore ose ndërmer veprime bazuar në ligjet që janë të aplikueshme në Kosovë. Ne kemi për obligim që ndaj gjithë subjekteve juridike, ku do që hasim shkelje të vendimeve të qeverisë, apo grumbullim të numrit të njerëzve, apo çfarë do organizimi qoftë ai, mbi numrin e lejuar si pas ligjit në fuqi, dhe vendimit të qeverisë, gjithmonë inspektori vepron në teren dhe shqipton masat
ndëshkimore kar, për subjektin juridik i cili ka lejuar mbajtjen e tubimeve. Ashtu qysh është edhe përcaktuar. Sa inspektori ka në teren avukun këtë si? Ne i kem të angazhuar rreth 90 inspektor nga Ministria Shëndetësisë. Të gjithë janë duke punu tani në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Të gjithë janë të angazhuar vetëm për mbikëqyrjen e zbatimit të masave anti-Covid. Dhe unë ju bëj apel të gjitha subjekteve politike, të gjithë kandidatëve për deputet, që mbi çdo kauz politike, mbi çdo gardë, duhet të mbretëroj ajo aspekti i parë njerëzor human, ku ne duhet të ruajmë jetën dhe shëndetin e qytetarëve tonë, dhe për asnjë shmim nuk duhet të rrezikojmë jetën e tyre, duke bërë veprimet që janë në kundërshtim edhe me rekomandimet e IKSHP-s, por në ratë parë me ligjin dhe vendimet e qeverisë. A ka avu kundërshta rekomandime specifike për mbrojtje? Ne si autoritet nuk jemi autoritet që japim rekomandime. Kjo është një apel që autoriteti jonë e ka drejtu edhe si shqetësim të KSHP-ja në ratë parë, por kjo është vetëm një lloj apeli që ne po shprejmë vendosmërinë që kudo që inspektorin në teren has shkelje të vendimeve të qeverisë dhe të ligjit, ai do të veproj varsisht nga masa që është konform ligjit apo shkelja që është kryer në teren. Këto shkelje që do thot që shqiptohen, që këto gjoba ndoshta, qëfar shumë a përfshin, qëfar dënimi janë konkretisht? Ligje për saktën do thot edhe masën dëshkimore, edhe mbylljen, edhe shpërndarjen, edhe gjitha këto veprime, varsisht nga lloji shkeljes, gjithmonë pasan edhe gjoba konform ligjit në fuqi. Në këtë rast, kur kemi grumbullim të njerëzve mbi numrin e lejuar, ligje përcakton që gjoba do tjetë 2000 euro, apo nëse në rastet kur ka ndonjë organizim, çfar do qoftë ai, por inspektori nuk e ka obligim në teren që të identifikoj grupin se kujt i përket, por në proces e gjobit gjithmonë personin juridik, sepse ashtu është e përcaktuar me ligjet në fuqi. Do thotë ju nuk keni deri më tash dhëna se cili subjekt politik pak të në këtë prafshat është dënuar ose gjobit më shumë? Ne nuk i kem të evidentuar si emra kujt, por po flasë vetëm për të rjavët e parët e në muajt janar, ne kemi shqituar rrëth 200 gjoba, vetëm për persona juridik. Në mesin e tyre ka dhe gjoba, ku inspektorin teren ka has organizimet ndryshme, nuk mund të adim ne qëfar loj, por është përcaktuar që ka pas organizim dhe mbi numër të lejuar të personave në një hapësirë të mbyllur, dhe ai ka vepru konform ligjin të fuqi dhe një pjesë këtyre gjobave është pikërisht për këtë arsye. Ju do të funksiononi në bashkëpunim edhe me IKSHP-n, pasi që thatë se keni inspektor që janë dërguar nga ta. Jo, inspektorët janë të angazhuar me kontrata nga Ministria Shëndetësisë, por ata tani veprojnë kadrët agjencisë dhe komplet kompetencat, veprimet, punën në teren, mbikëqyrja e tyre realizohet nga autoriteti ynë. Gjoba që shqiptohet nga avuku, në kujt duhet i përgjigjet ndoshta ai që është dobitur? Gjoba që shqiptohet nga ona agjencisë, ajo do të targetohet si mjete në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë, do thotë se cilë realizim në teren kryet si pagesë për Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë, sepse edhe flet paraqitjet apo paragoni që lëshohet si procesi gjobës, ai është me llogat agjencisë dhe gjithçka shkon në agjenci, sepse ne jemi autoriteti kompetent që kemi të drejtë shqiptimi mosa ndëshkëmore në bazë ligjit anti-Covid dhe vendimeve të qeverisë. Ne jemi vetëm njëri ndërta, por prapo thamë puna e jonë në teren është e bashkërënduar, e koordinuar në çdo moment me policinë e Kosovës dhe gjithmonë veprojmë si dy autoritete cilat janë në frontin e parë për parandalim të përhapjes e COVID-19. A mund të adeni se ndërshta nga këto 2000 gjoba që i keni shqiptu dritash është pagu ndo njëra për tyre dhe është kompenzu që si shtatë në lirën e mjeteve të avuku? Po, do të thotë për vitin 2020 ne kemi rreth numërin e sakt të japë, i kemi 2056 gjoba të shqiptuara gjatë vitit 2020, vetëm për personat juridik, ndërsa vetëm në vitin 2021 janë, do thotë në 3 javët e para të janarit, janë 110, ne i përpresim raportet edhe për e zyreve regionale për javën e fundit janarit dhe javën e partë shkurtit,
dhe prap do t'i publikojmë statistikat që do dalin nga terreni. Një numër i madh gjobave është pagu, për ato që janë ende pa pagu, ne kemi edhe mekanizmin tjetër shtetëror që përmes përmbarusve privat, ne do t'i arketojmë mjetet, por paraprakisht ne ju bëjmë apel gjithve që janë gjobitër nga Agjencia Ushqimit dhe Veterinarisë, ta kryen pagesën sa më shpejt, për shkak se pastaj do të marrin edhe... Sa është afati ndoshta kohore i pagesës para se të kalej procedurat e përmbaruesit? Shiko, gjoba, si pas ligjit për kundërvojtje, gjoba në qofë se paguhet brenda afatit kohore për i 15 ditëve, paguhet vetëm gjysma gjobës, në qofë se kalen, atëherë ne, në momentin që i kryohen pjekën kushtet juridike, ne me njerë inicojmë për mes përmbaruzve që ti arketojmë jetët e shqiptuara në tërë. Do shta nga cilat komuna e në vrejtur më shumë shqiptimi i gjobave? Nuk kemi në ndarje, ne i punojmë si autoritet qëndror shtetror, po sigurisht përin Prishtina Prizreni si regione. Si komuna nuk i kemi të ndara, sëpse nuk kemi as inspektor komunal, ne jemi inspektor të autoritetit qëndror dhe i kemi vetëm zyret regionale dhe i kemi të organizuara në gjithë teritorin e Kosovës, për me zyre regionale mbulojmë të gjitha komunat. Kemi pa që shumë parti politike do thot janë gjobitur edhe qoftë edhe nga inspektoriati komunal janë dënuar kështu me nga 2.000 euro, por prap kanë vazhduar me tubimet të tjera. A ka ndoshta ndonjë mas tjetër ndëshkuese që ato i bën të ndaljen me këto thyrjet masave anti-Covid? Ne si agjenci kemi inspektorat që vepran bazun ligjin fuqi. Masat tjera sigurisht duhet të japën nga autoritetet tjera nëse ata kanë kompetenca. Ne duhet të kryjmë vetëm mandatin tonë ligjor që kemi, dhe atë punë jemi duke bërë me zelë në teren, dhe këta inspektor të ri të cilët janë angazhuar nga Ministria Shëndetësisë, janë komplet një staf i cili ka tregu një efikasitet të lartë në punë, kam punuar pa përtejës edhe jashtë orarit dhe ata vërtet janë djemë dhe vasha treja të këti vendit tonë që kanë tregu një shembull të mirë, të një punë, të shkëlqyer vetëm e vetëm që ta ruajmë shëndetin publik dhe ta ruajmë jetën e shtetarëve tonë. A ka raste kur personat caktuar juridik janë dënuar për më shumë se një herë? Po, kemi disa raste kur janë dënuar më shumë se një herë dhe kemi disa raste kur edhe kanë pasur mbyllje të përkohshme, ashtu siç është përcaktuar me ligj. Dhe kudo inspektori, varësisht nga ligji, varësisht nga veprimi që gjenë në teren, ai vepron dhe merë masën ndëshkimore, apo edhe në rast ekstremi ne edhe veprojmë me mbyllje, si që kemi vepruar në shumë rast edhe në Prishtinë, edhe në gjithë teritorin e Republikës Kosovës. Ndërkaj, si përshkën ndërshta puna e inspektoriatit në teren, a ka raste kur ndërshta përleshën ose ndeshën në paknaci ose në rezistencë të atyre që gjobiten? Fatmirësisht, nuk kemi pas në atakim të sulmit fizik, por ne jemi në gjdo hap me policinë e Kosovës dhe ata janë të quaj asistus tonë kryesorë cëllët kujdesen për inspektorët në teren, kujdesen për të gjithë që janë në rastin e veprimit të inspektorit dhe nuk kanë lejuar asnjëherë që ndonjë inspektor të atakohet, ka pasur ndoshta sulme verbale dhe të natyres të kërcënuese tjetër, por gjithmonë veprimi policisë ka qenë i menjershëm dhe tani kjo nuk është në ditët e fundit apo në muajt e fundit nuk është përsëritur më asnjëherë sepse vendosmëria policisë për të ruajtur personin në detyrë zyrtare ka qenë korrekte dhe asnjëherë nuk është lejuar që ndonjë nga inspektorët tonë të ketë ndonjë sulm fizik dhe përveç saj ne jemi në shoqëri që kemi një kulturë shumë të lartë në pikën kur ndaj personit zyrtar nuk shprehen ndonjë tashuaj dhunë apo diçka tjetër. Dhe kjo duhet të vazhdoj, sepse secili individ, kushdo qoftë ai që e pengon një person në detyrë zyrtare, automatikisht vlerësohet si vepër penale dhe ai do të ndjeket edhe penalisht për një kohë të gjatë. Po besoj që këto 10 ditë do të shtohen, do të thotë edhe ndoshta edhe gjobat që do i shqiptoni, për arsye se do rriten edhe takimet edhe të bimet, aktivitetet, qoftë partive apo të bizneseve, pasi që është fushatë zgjedhore. A ndoshta do të shprehet edhe nevoja që të rritet edhe numri i inspektorëve në teren? Ne kemi vlerësuar që me këtë numër që kemi, shto edhe një
numër prej 14 inspektorëve që janë me kontrol permanente në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Në bazë planeve që operative që kemi bërë dhe bashkë me policinë, ne besoj që do t'ja dalim dhe nuk do të lejojmë që të ketë ndonjë eskalim të situatës. Ne do të veprojmë, po flasë gjithmonë në emën të agjencisë, kudo që inspektori vrejnë, sepse ligje përcakton që inspektori duhet jetë prezent në momentin e ndodhjes që ajtë shkruan proces dhe të paraqes gjendjen faktike në teren, dhe kudo që inspektorët tonë hasin veprime që janë kundërshtim me ligjin, ata do të veprojnë dhe do të marrin masat konform asaj që kërkohet. Edhe një çështje ndoshta te kjo puna e gjobave, a ka ndonjë mas identifikuese dhe ndoshta argumentuese të një tubimi, për shembull mbi më shumë se sa persona që lejohen në momentin kur shënohet gjoba? Si ndodh kjo, për shembull, mund të ketë ndoshta kundërshti nga dikush kur vije procesi për të paguar gjobën, më thotë që s'kam qenë kështu ose. Çka e argumenton? Veprimi i inspektorit në teren është i rregulluar me ligj. Dhe askush nuk mund ta hedh poshtë sepse është ekipi i inspektorëve, dhe zakonisht janë prezent policia. Ajo dëshmohet përmes procesit, shkruhen të gjitha dhënat gjetura që inspektori shën në teren. Dhe ajo zakonisht kjo nuk mund të ndodhë për shkak se besueshmëria në personin zyrtar është e lartë dhe nuk kemi pas asnjë ankesë kur dikush ka thënë që përshkrimi i gjendjes faktike në teren nuk është ai till. Por përveç saj, secili biznes e ka të drejtën ankesës brenda 10 ditë dhe kushdo që pretendon që inspektori ka bërë ndonjë veprim të padrejtë në teren, ai ka të drejtë ankese, vetëm se duhet të ofrojë dëshmi që ai ta hudh poshtë mosën dëshkimore që është shqiptuar ndaj biznesit. A keni pas raste të tilla të ankesave? Ne kemi pasur shumë ankesa nga bizneset, por një numër shumë i vogël i tyre janë aprovuar për shkak se askush nuk ka shumica prej tyre faktikisht nuk kanë ofruar dëshmi që kanë të drejtë në ankesën e tyre. Ndërsa tu të aprovuara, çfarë raste kanë qenë për shembull? Janë një numër shumë i vogël dhe rastet e para kanë qenë fillimisht sepse në ditë të caktuar kemi pas ndryshime të vendimeve të qeverisë në orë të vona dhe inspektori qoftë nuk ka qenë informuar ose citimi i nenit apo ligjit nuk ka qenë apo ka pas gabime teknike ta quaj në proces, por të natyrës tjetër nuk ka pas. Por edhe këtu gabime teknike sigurisht ne jemi që nuk kemi autoritet që me çdo kusht tentojmë që ta gjobisim dikën apo ta ndeshkojmë dikën. Ne jemi të detyruar që të veprojmë sepse e mira e të gjithëve e përbashkët është shëndeti dhe jeta e shtetarëve. Kjo është një diçka mbi çdo gjë që neve që ekziston faktikisht pasuria më e madhe që ka vendi jonë janë qytetarët shëndosh. A e ka rënduar ndoshta punën e avukut kjo pjesa kur erdhi pandemia dhe çështja e inspektimit të respektimit masave anti-covid, si po shkon ndoshta puna në anën pjesë në anën tjetër të avukut? Sigurisht që ka rënduar shumë dhe ne edhe para se të vijë pandemia, faktikisht në vazhdimësi ne kemi paraqitë kërkesa për rritje të stafit, sepse jemi një autoritet që mbulon një fushë shumë komplekse, ku përfshihet ruajtja e shëndetit të kafshëve, ruajtja e shëndetit të binjve, pastaj hyn siguria ushqimore, që të gjitha këto kontribuojnë në shëndetin e përgjithshëm publik. Dhe ne kemi qenë të sforcuar që të bëjmë improvizime, që të disa inspektorët kalojnë nga një fushë e kontrolin në fushën tjetër dhe ne faktikisht nga dita e parë edhe para se të vijë pandemia, veprimet e agjencisë kanë qenë të parat anti-covid, sepse e keni të freskët si informatë që ne kemi nxjerr fillimisht vendimin për ndalesa në disa produkte, derisa nuk është ditë origjina e virusit dhe nuk janë ditë rrugë të transmetimit, ka qenë një rrezik e cili ka pasur shumë panjura dhe karshi këtyre të panjura. Ne si autoritet kemi kontakte të ngushta me autoritetet ndërkombëtare, qoftë sigurisë ushqimit, shëndetit, organizatës botërore shëndetësisë, OIS dhe EFSAS, dhe ne jemi në linjë me tash dhe veprim që merret në shtetet e tyre, ai transmetohet tek ne dhe ne marrim lajmërime thuajse çdo ditë mbi çdo rrezik që vjen në fushat tonë të kontrollit. Dhe në hopat e parë ne kemi ushtru kujdes, sidomos në higjienën e ushqimit, për shkak që për të penguar, apo deri sa nuk është vërtetuar që ushqimi nuk është rrugë transmetimi e virusit, dhe ne kemi pasur shumë kujdes në to.
Përveç sajna se autoritet kontrolin e ushqimit e kemi vazhdu të thuajnë masën 100% kuda që është paraqit nevoja, nga rkesat në kufi janë kontrolu të gjitha dhe gjatë vitit në bas statistika që ne kemi janë rreth 60.000 nga rkesat, 60.000 kontrola kemi realizuar vetëm kufi për produktet ushqimore, për bimet dhe për kafshet. Dhe gjitha këto ju kanë nështruar një procesi të detajuar kontroli për të eliminuar çfarë do dyshimi që eventualisht mund të vijë, pastaj është realizuar edhe kontrolli i brendshëm përmes inspektorëve veterinarë dhe fitosanitarë, dhe asnjëherë nuk e kemi anashkaluar kontrollin teknik, sanitar dhe higjienik gjitha hapësirave që shërbejnë për publikin, duke përfshirë qendra tregtare, gastronominë dhe sektorët e tjerë. Puna jonë, çfarë do situatë që edhe kjo pandemisë, po çfarë do situatë që të vjen, autoriteti i ushqimit, në këtë rast agjencia e ushqimit dhe veterinarisë, gjithmonë do të jetë në punë, pa marrë parasysh situatën që të vjen, sepse gjithmonë njerëzit kanë nevojë për të ushqyer dhe ushqimi i sigurt gjithmonë është i domosdoshëm që ata ta kenë një shëndet të mirë. Ne nuk guxojmë ta lëmë sigurinë ushqimore asnjëherë anash, për shkak se me këtë veprim ne mund ta rrezikojmë, mund të bëhemi vetë si rrezikuesi shëndetit dikujt. Andaj ne kemi punuar non-stop, kemi ngrit nivellet kontrolit varsisht nga rreziqet dhe analiza rrezikut që ne kemi bërë, dhe gjatë vitit kanë qenë një rast ose dy të izoluara të helmimit, dhe ato i kemi menaxhuar me sukses, për shkak se gjithçka kemi hulumtuar për ta gjetë shkaktarin, dhe veprimin në teren është marrë konform ligjeve në fuqi. A është ndoshta kontrolli i njëjtë edhe tash, apo ka ndonjë ushqim që është ndaluar kur jemi në rrezik të varianteve të reja të koronavirusit? Ne në para 2 muaje, nëse jemi sakt, kemi bërë një lajmërim për një produkt që është lajmëruar se ka qenë i dyshim dhe ne i kemi larguar nga tregu. Dhe kur do që të kemi ndonjë lajmërim, ne jemi të parët që komunikojmë rrezikun për konsumatorët, dhe veprimi inspektorit është i menjëhershëm në teren. Fillimisht bëjmë largimin e produktit të dyshuar, dhe pastaj janë hapa tjerë ligjor, është një zinxhir i hapa që ndërmerren përmes mostrimit, testimit laboratorik, vërtetësisë mbi dyshimin e supozuar, dhe në fond ne krejt hartojmë atë raportin përfundimtar, nxjerrim vendimin për fatin e produktit caktuar, dhe nëse vërtetohet që nuk i plotëson kushtet për treg, ai asgjësohet dhe ndaj palës, gjithmonë iniciohet flet paraqitje për gjykatë, dhe pastaj gjykata vendos për masën dëshkimore. Ndërkatësisht situata ndoshta në qendra tregtare të bizneseve, të dyqaneve, apo respektohen masat, do të ta kanë dezinfektuese, kanë masa mbrojtëse, cilat ju inspektoni? Po, nga vlerësimet e inspektorëve në teren, faktikisht të gjitha qendra tregtare janë duke respektuar masat. Aty ku kemi pasur disa raste që nuk kanë ndërmarrë veprimet, qoftë shenjëzimet apo pajisjet me dezinfektues, kanë pasuar gjovat dhe tani se thuaj se të gjithë e kanë kuptuar që ne jemi të vendosur që masa do t'i bëjmë të zbatushme, dhe ju besoj se cili e sheni që në teren kudo që hyni ka matje temperaturave të klientëve tyre, ka dezinfektues në për tavolinat, në për restorantet e gastronomisë, dhe janë të gjitha ato kushte teknike sanitare që kërkohen si pas vendimeve të qeverisë, që ata t'jenë pajisur në rastet kur dojnë të operojnë. Dhe ne jemi duke në bikqyrë çdo ditë në teren. Inspektorët fillojnë punën qysh në orët e hershme të mëngjesit, dhe orari tyre përfundon në mesnatë, atëherë kur përfundon qarkullimi qytetar. E qartë. Ndërkaq që sa i përket çështjeve tjera, do thotë që i menaxhon në agjencioni veterinarisë dhe ushqimit, si është çështja me të kemi shumë qenë ndacak, sidomos tash në zonën në sezonën e dimrit, ka raportime, do thotë, të sulmeve ndaj qytetarëve. Çka bën afuk në këtë pjesë? Po, drejtoria shëndetit dhe mirëqenies së kafshëve, kodrat e agjencisë, ka lidhur kontrat me praktikat veterinare për realizimin e projektit menaxhimi dhe kontrolli qenë vendacak. Si detyr, është detyr e komunave në bas ligjit të veterinarisë, por duke parë se gjendja është emergjente në teren, ne nga 2018 kemi filluar trajtimin, 2018 kemi trajtuar rrëth 14.000 qenë, këtë trajtim në nënkupton që
pengohet shumimi i tyre. Dhe të njëjtin projekt e kemi vazhduar edhe në 2020, ka filluar në muajin maj dhe do të vazhdoj deri në maj 2021. Jemi çdo ditë në teren me praktikat e kontraktume dhe janë duke u mbikëqyrur strekt nga drejtoria shëndetit dhe mirëqenies Skofshën, nga drejtorët dhe zyrtarët e tjerë, që projekti ta jap efektin e duhur dhe gjatë vitit 2020 janë trajtuar rreth 5000 qenë. Dhe ne besojmë që deri në fund projektit, vetëse janë duke u parë ato efektet që janë vendosur të realizohen në teren, sepse nga ditë në ditë vetë se kemi një rënje të numrit të qenëve ndacak dhe ne prapë përsëri jemi të interesuar që të vazhdojmë, por në vazhdimësi ju bëjmë kërkesa komunave që me qenë së është kompetencë të tyre, ta lirojnë agjencinë nga një detyrë shtesë që ka marrë, për duke ditë që ne jemi duke punu në shumë fronte, ne në vazhdimësi zhvillojmë politika për luftimin e smundjeve ngjitëse të kafshët, zhvillojmë politika për ruajtje në shëndetit të binjve që nga dëmtuës të karantena po infektimet tjera që vinë të këbimë, dhe të malirujnë me këtë detyrë shtesë që kemi marrë, ata të merën me detyrat e veta dhe ne dhe vazhdojmë punën tonë, sepse vërtet jemi ne autoritet me shumë punë voluminoze dhe jemi duke punuar në të gjitha frontet që të ruajnë shëndetin publik dhe të kemi sa më pak njerëzët cilët prejken nga ushqimet të dyshimta apo prejken nga smundjet cila duhet të luftohen nga autoritetet. Kur jemi tek mbrojtja do të shëndetit kafshë, a ka në AVOK raportime të tjera do të trafikimit ndoshta me kafshë, siç ka ndodhur edhe më parë, kafshë blieshin nga Serbia që hynin në Kosovë pa dogan, pa asgjë, do thotë nuk kishin as ata vathët siç i njohim popull që kanë kafshët. Po, edhe në këtë vete kemi numër, do të thotë në 2020 kemi pas një numër të konsiderushëm të kafshëve të cilat janë zënë kontraband. Autoritetet që punojnë kadrë të menaxhimit të integruar të kufirit, policia, dogana dhe AUV, janë të vendosur që edhe këtë dukuri negative ta pengojnë duke vepruar dhe duke ndëshkuar së cilin person që të nëtën që të fut kafshë ilegale në Kosovë. Dhe kjo dukuri është një dukuri që po na përcjell tash sa vite dhe ne jemi duke luftuar me të gjitha forcat që kemi në teren. Së cili kontrabandues i është iniciuar paraqitja për gjykatë, të gjitha kafshët e kontrabanduara konfiskohen dhe pastaj ato përfundojnë ndoshta ato dërgohen në fermat e burgut të Dubravës. Është ne kemi gjetë një mirëkuptim për ta, sepse është një kosto shumë e lartë nëse ato konfiskuen si mal dhe mohan nga ne apo dogana dhe kemi gjetë kushtet që ne gjithë ato i dërgumat. A, bëndë fillimisht një kontrol, nësë në rrasë e ka ndonjë një smundje? Gjithmonë kafsht, në momentin e zënjes, gjithmonë raportohen nga policia apo dogana, sepse ata janë rojtës të partë kufiri, raportohen tek inspektori veterinari, cili përmes sistemit identifikimit dhe registrimit, fillimisht bën verifikimin e kafshëve, se a janë kafshët e Republikës Kosovës apo jo, dhe pas verifikimit, ato kafshët cilat dalin që nuk janë sistem dhe nuk janë të Republikës Kosovës, gjitha ato dërguhen në burgun e Dubravës, atje urdhërohet praktika veterinare, në mbikëqyrjen e zyrtarit përgjes, do thotë veterinarit zyrtar, inspektor, dhe merren mosrat e gjakut për testime laboratorike dhe kur kryhen testet, atëherë, në momentin që vërtetohet që kafsha është e sigurt, atëherë, ajo mbetet për burgun dhe ata e shfrytëzojnë për nevojat e veta. E qartë. Dhe një pyetje të fundit, zotëri, e tha që në muajt e fundit të 2020-s, do të pati ndodha e skandali vjedhjes së kasafortës në agjencinë tuaj. Ku qëndron procesi me hetimet? Faktikisht, është një diçka që e keqe që i ka ndodhur autoritetit tonë, por unë nuk e quaj skandal, ka qenë një vjedhje klasike, autoriteti ka qenë nën ruajtje në kamera, në ruajtje në autoritetet tjetër, që shruan gjithë autoritetet tjera, dhe ka qenë një vjedhje e cila është duke u hetuar nga organet kompetente, gjithë shka që është kërku nga agjencia është ofru si dëshmi, duhet përsëritet ajo informata që brenda arkës kanë qenë vetëm një shumë për 1.500 euro,
kanë qenë disa plane të objekteve që ne i kemi shfryzu për prishjet që ka ndodhë në objekt për të konsultuar për gjetur defekte më shpejt dhe nuk ka pasur asgjë tjetër brenda asaj arke. Do thot, as nuk ka qenë asnjë dokument i cili ka pas në një rëndësi apo diçka tjetër. Dhe gjitha ta që punojnë në autoritetet shtetërore dinë që shuma maksimale që mund të ketë një arke e një autoriteti është 2000 euro, ne në kohën kur është vjedhë kemi pasur rrëth 1500, sepse ato para janë për blerje emergjente që në shumë për deri në 100 euro dhe nuk kitë drejt blerje tjera, kështu që nuk qëndrojnë spekulime. Ashtë intervistuar dikush nga prokuroria e shtetit për këto? Nga sa i përket? Këtë dhe që prokuroria, këtë dhe që policia ka pas për target ta intervistaj, e ka intervistuar. Edhe dikë brenda ufit? Ne i kemi ofruar gjitha dëshmit, po objekti ka qenë duke ruajtur nga policia dhe gjithçka që kërkohet ne si autoritet nga kushdo që kërkohet ne do ta ofrojmë dhe urojmë dhe shpresojmë që shpejt të gjenden keqbërësit që kanë. Do thotë ka pasur edhe të intervistuar nga të avukut, qofsi dëshmitar apo si të dyshuar. Për këtë pyetje nuk mund t'ja përgjigje sepse duhet ta pyesni një polici, ne nuk e dimë se askush është intervistuar apo në kënd kanë dyshuar. Gjithçka është te organet kompetente, ne si autoritet i ofrojmë informata të gjendjes faktike që ka qenë në teren. Por për pjesën hetuese gjithmonë duhet ta pyesni policin sepse ne edhe nuk i dimë ato informata. Shumë faleminderit zotri Thaçi që ishit pjesë e emisionit për këtë informacionin. Faleminderit. Pra të ndëruar shikues, kemi biseduar me zëdhënësin e Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë lidhur me mbarvajtjen e procesit zgjedhor dhe inspektimit që ky autoritet bën tashmë të qoftë tubimeve parazgjedhore dhe zgjedhore të partive politike, po dhe tubimeve të tjera publike. Vazhdojmë me të tjera informacione, janë përfaqësuesit e lëvizjes vetëvendosje, të cilët kanë shprehur pakënaqësitë e tyre në KQZ, pra përfaqësuesit e kësaj partie në këtë komision, të cilët kanë shprehur pakënaqësi lidhur me vonesën e publikimit të fletë votimit për fillimin e procesit të votimit nga diaspora, po ashtu dhe mos përfundimit të procesit të konfirmimit të votuesve jashtë Kosovës përmes thirrjeve telefonike. Lëvizja vetëvendosje ka hedhur kritika dhe akuza ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve lidhur me procesin e votimit nga jashtë. Antarët e KQZ-s nga ky subjekt politik kanë thënë se ende nuk është bërë lista përfundimtare që tregon sakt numrin e aplikuesve nga diaspora, si dhe ende nuk ka përfunduar verifikimi tyre përmes telefonit. Në një konferencë për media, Sami Kurteshi nga vetëvendosje ka thënë se tejkalimi i afateve nga KQZ-ja është një ndër shkeljet më të rënda. Vonesat për publikimin e listave përfundimtare janë evidente, ne sot ende nuk e kemi listën përfundimtarve të votuesve jashtë vendit, nuk e kemi të gatshme, ata nuk mund ta dinë kush është certifikuar dhe kush jo. Verifikimi me telefon ka mbetur dikun rrugës, askush nuk e din, ne nuk e dim saktësisht sa njerëz janë telefonuar, si janë telefonuar, a ka pas gabime, ka pas ushime, edhe me gjas të tila ka pas. Kurteshi ka kërkuar po ashtu që KQZ-ja të mundsoj lejimin e arritjes të votave nga diaspora edhe 10 ditë pas zgjedhjeve në Kosovë. Ndërsa, antari tjetër i VV-s në KQZ Alim Rama e ka quajtur këtë si penges të qëllimshme. Me këto, pengohet edhe rezikohet krejt procesit zgjedhor. Veç duat ju rikujtoj që në procesin zgjedhor, proceset janë zinxhirore. Me vonesit të njëni proces dikon në të gjitha proceset më tutje. Kështu që në qose nuk aprovohet dhe nuk dorzohet për mu shtyp fletë votimi, atëherë na mundi me riziku, dhe me thënë, me riziku arritjen e fletë votimeve në Kosovë për ditën e zgjedhjeve. Ndërkohë, pavarësisht vendimit të Gjykatës Supreme për mos certifikimin e disa kandidatëve, përfshir edhe Albin Kurtin, zyrtarët e vetëvendosjes kanë thënë se lista e kësaj partie për zgjedhjet e 14 shkurtit do të jetë plot me 110 kandidat për deputet.
Kryeministri në detyrë një herësh kandidat për këtë pozitë nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Abdulla Huti ka vlerësuar se ekonomia e vendit po i kthehet normalitetit pavarësisht situatës me pandeminë COVID-19. Në takimet që pati me bizneset, Huti premtoi mbështetjen e qeverisë në krijimin e lehtësirave për qasje në fondin për garanci kreditore. Aktivitetin e fundit para fillimit të fushatës zgjedhore e zhvilloi në fushën e të cilën është i profilizuar. Pavarësisht gjendjes me pandemi, kryeministri në detyrë Abdulla Huti, që po synon edhe një mandat, thotë se vendi po përjeton një lulëzim të ekonomisë dhe biznesit. Gjatë vizitës në parkun e biznesit në Drenas, Huti deklaroi se për eliminim të burokracive në punësim, nevojitet vetëm të rritet efikasiteti i institucioneve. Ajo që na nevojitet ne është që të ndihmojmë biznesin të përveshme politika fiskale edhe në krijimin e fuqisë punëtore në vëshme. Ta shta vetë kanë bojnë investimit e nevojshme që të përgadisin punëtorët. Orientimi jonë është që të lidhim arsimin, të bëjmë arsimin dual, arsimin e mesëm dhe arsimin e lartë profesional në mënyrë që kuadrët që dalin nga sistemi arsimor të jenë plotësisht të punësushëm me aftësitë nevojshme. Një nga kërkesat kryesore që është adresuar gjatë takimit në bizneset, ka qenë trajtimi i lëndës së parë. Ne kemë punu në 2016-2017 në përsaktimin e normativave të prodhimit, duhet të shikohet regulorja në mënyrë që për prodhuesit vendor përsaktohet një normativ, pra një sasi e importeve të këtyre materialeve që përdoren për prodhim, për të bëjë identifikim mes asaj që është lëndë pa realisht edhe që përdoret në procesin e tregtimit. Kandidati për të parin e ekzekutivit ka kërkuar nga diaspora që të votojnë partin që ai përfaqëson. Pasi si pas ti, kjo parti është zgjidhja e vetme për Kosovën. Ana ju bëjë thirje që të kontriboni me votën tuaj. Filmi nga Kosova me titullin Zgjoj me regji të Blerta Basholit ka bërë historinë sot duke rrëmbyer tri çmimet kryesore në Sundance Film Festival. Filmi më i mirë, regjisorja më e mirë dhe çmimin e vlefshëm të publikut të festivalit më të madh të filmit të pavarur në SBA. Të shpërblem nga festivali imi preferuar, ka rëndësi të papërshkrueshme për mua. Dua t'i ndaj këto çmime me gjithë ekipën, aktore dhe pozaçërisht Fahrije Hotin, të cilën e mbaj në zemër që nga momenti i parë që e kam takuar dhe e cila është shembull për të gjithë ne. Është shprehur Blerta përmes një video mesazhi me rastin e pranimit të çmimit regjisorja më e mirë gjatë ceremonisë së ndarjes së çmimeve. Zgjoj është i frymzuar nga historia e vërtetë e Fahrijes, interpretuar nga Ylka Gashi, nga Krusha e Madhe, e cila në kërkim të burrit të saj të humbur gjatë luftës në Kosovë, filloi një biznes bujqësor për të siguruar mbijetesën e familjes në një ambient tradicionalisht patriarkal, ku ambicia për të zhvilluar nuk shihet me sy të mirë. Në rolin kryesor luan Ylka Gashi, ndërsa në rolet tjera luajnë Qun Lajqi, Kumrije Hoxha, Aurita Agushi, Kaona Sulejmani, Mal Noa Safqiu, Adriana Matoshi, Astrid Kabashi, Molik Magjuni, Blerta Ismaili e të tjerë. Nëse kthehet. Jetu po ndra shumë. Lëvizja vetëvendosje ka bërë hapjen e fushatës zgjedhore zyrtare për zgjedhjet e 14 shkurtit nga qyteti i Prishtinës. Hapje kjo e cila u mbajt në sheshin e Prishtinës, ku të pranishim ishin zyrtarë të shumë të partisë Lëvizja vetëvendosje dhe kandidat për deputet. Arben Vitia, njëri nga kandidatët për deputet nga Dega e Prishtinës, ka thënë se fitoria e vetëvendosjes do të jetë e sigurt. Ndjekim bashkë një deklarat të Arben Vitis. Sot edhe zyrtarisht fillon fushata zgjedhore për zgjedhjet e 14 shkurtit. Jemi këtu një pjesë e kandidatëve për deputet nga lista e Lëvizjes Vetëvendosje dhe lista e Vjosës me numër 127. Dhe në kushtet të cilat gjendemi, në kushtet e pandemisë, në një situatë jashtëzakonshme, kemi filluar kështu hapjen e fushatës
për shkak se nuk mundemi më për shkak të pandemisë të bëjmë një fushatë konvencionale me tubimet të cilën i kemi bërë më herët në fushatat tjera. Bashkë me kandidatët jemi këtu për të siguruar se fitoria e 14 shkurtit për lëvizjen vetëvendosje tani më është e sigurt dhe deri me 14 shkurt në mënyrë të dinitetshme të se cili pe kandidatëve tonë në çdo lagje, në çdo vend, çdo cep të Republikës, do të shkojmë të takojmë qytetarët, si që kemi takuar edhe jashtë fushatës, në mënyrë që kjo fitore të jetë sa më substanciale dhe sa më bindëse. Ju uroj sukses të gjithë kandidatëve, ju uroj sukses të gjithë qytetarëve dhe ju uroj qysh tani fitoren të cilën e presim me 14 shkurt, në cilën na presin shumë punë për të bërë dhe për ndryshuar shumë gjëra cilat janë ka i kërkojnë qytetarët. Kryetari i AK-s njëherish kandidat për postin e presidentit Ramush Haradinaj ka kërkuar votën e qytetarëve të Kamenicës në zgjedhjet e 14 shkurtit. Nga Kamenica, Ramush Haradinaj premtoi për Kosovën antarësim në NATO, por edhe në Bashkimin Evropian, e duke mos lënë anash as Bashkimin me Shqipërinë. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, gjatë së martës, ka takuar strukturat dhe aktivistë të partisë së tij në Kamenicë. Haradinaj ka ripërsëritur synimin e tij për postin e presidentit dhe se do të punoj për antarësim në Bashkim Evropian, NATO dhe në OKB. Por në rast se kjo nuk ndodh, Haradinaj ka ripërsëritur organizimin e referendumit për bashkimin me Shqipërinë, pa prekur kufit mes dy vendeve. Pra nuk dëshiroj me ungus, pa nevoj, nuk dëshiroj me kryue qëfardo situate jotë nevojshme, incidentale, ose qëfardo, por do t'jemi nivel të dëtyrës tonë, përgjësive tona, e nuk të lejojmë në përkëmbin e shtesqisë tonë, dërhyrjen, përzimin punë brendshme të Kosovës, pra Kosovë është Kosovë, si një kësin verinë, zdo pjesë dë vetën, dhe e kam një dëtyrë jo fërt letë me i bashkue lider të Kosovës, pra se me një herë mazjena du të mu unë, qofë për me kriju 2/3, qofë pastaj për me u përbalë me Serbina, apo me synime tona që i kemi. E në kryetari i kësaj partije, Ahmet Isufi ka thënë se investimet në Dardan kanë ndodhur në kohën kur Haradinaj ka qeverisur në nivel qendror, me që si pas ti të tjerët e kanë ignoruar. Kur Dardana ma shumë zhvillim nuk ka pas në asni qeveri tjetër, sepse është ignoruar, por nëse doni, të japim zhvillim edhe të matutjeshëm, më shumë, atëherë mobilizonu ju të përkrahni kandidate juj, të përkrahni për president Zotin Haradinaj, ka ardhë momenti që të japim përkrahje, të jemi bashkë edhe të shkojmë drejt fitores. Përkrahje të aleancës. Në takim me qytetarët në Kamenicë, Haradinaj tha se Alianca do të angazhohet në qeveri me synim rimkëmbjen ekonomike, meqense tani kanë program konkret për dalje nga kriza. Partia Socialdemokrate e Kosovës ka zhvilluar një tjetër aksion tek objekti i qeverisë, duke kritikuar sloganin e lëvizjes vetëvendosje për zgjedhjet e 14 shkurtit. PSD-ja ka mbishkruar në objektin e qeverisë sloganin "Krejt dhe drejt", të barazuar me pushteti i sovjetëve. Në këtë aktivitet ka ndërhyrë policia e Kosovës, duke mos lejuar të shkruajnë grafite në objektin e kuvendit. Një ditë para fillimit të fushatës zgjedhore, Partia Socialdemokrate ka zhvilluar aksion simbolik para objektit të qeverisë. Kësaj radhe, PSD-ja ka kundërshtuar sloganin e vetëvendosjes për zgjedhjet e 14 shkurtit. Mirë po policia Kosovës të njëjtat mbishkrime nuk i lejoi të vendosnin tek objekti i kuvendit të Kosovës, ku edhe ndodhet zyra e presidencës. Përkundër insistimet, aktivistët e kësaj partie u përleshën me policinë. Kryetari i PSD-s Dardan Molliçaj ka thënë se gjithë kjo fushat nuk është e koncentruar në parti, por në një person. Kjo është mendësia e vjetër e kurtit dhe e këtij subjekti.
Kështu që fakti që për herë të parë në historinë e Kosovës është liruar demokratike, pluraliste, nuk kemi numër 1 në një listë. Fakti që ai nuk pranon të ketë zaventsim, qoftë ai edhe të përkohshëm, qoftë ai edhe simbolik. Fakti që nuk pranon të ketë kryetar tjetër ose kryeministër tjetër, por duhet të jetë gjithmonë i njëjti. Kjo flet për rrugën drejt cilës ne jemi tu hi. Sipas Molliçajt, kjo parullë e përdorur para një shekulli tregon më së miri zgjedhjet në Kosovë. Vendosje me këtë slogan, jo vetëm që nuk është e reja, po edhe në kuptimin e mendësisë është e vjetër, por edhe në kuptimin e historisë është një shekull e vjetër. Në anën tjetër, zëdhënësja policisë për rajonin e Prishtinës Flora Ahmete ka njoftuar se si pasojë e kësaj përleshje janë lënduar dy zyrtar policor. Përkundër faktit që këtyre personave u është bërë e qartë nga policia se veprimet e tilla janë të palejuara, të njëjtit duke shpërfillur urdhrat e zyrtarëve policor me veprimet dhe sjelljet e tyre kanë penguar zyrtarët policor në kryerjen e detyrës zyrtare. Si pasoj e veprimeve të lartë cekura, dy zyrtarë policor kanë pësuar lëndime të lehta përderisa në objektin e qeverisë janë vendosur grafite. Në prag të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, PSD-ja ka shtuar aksionet e saj simbolike. Tre persona kanë humbur jetën nga COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë, duke e quar kështu në 1504, numrin e atyre që kanë humbur jetën me koronavirusin. Ndërkohë, sipas raportit 24 orësh të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, nga numri i rekordit testimeve, gjithsej 2615 testime pozitiv me këtë sëmundje kanë rezultuar edhe 245 persona. Gjatë kësaj periudhe, sipas raportit 24 orësh, edhe 189 pacient janë shëruar, derisa numri i rasteve aktive mbetet 6429. Në vazhdim, ndjekim bashkë një pjesë të shkëputur të debatit të mbrëmshëm në prime time, ku publikua dhe sondazhi i fundit i Albanian Post për rezultatet e zgjedhjeve të 14 shkurtit. Ka 3.1% dhe për faktin që nuk e kalon pragun, atër shkojmë të lista definitive. Në fakt, në kemi në dalje... Lëvizjave të vendosje 58%, lidhjat... Çfarë kemi në dalje tash se s'po ju shoh? E kalojmë edhe një, nëse mund ta kthejmë regjia të më herëshme që ke shumë një sekond zoti Haxhiu. Po, pra, lutem. Ato në të cilën i kishte vetëvendosja dhe Lisa Osmani 58% regjia. Vetëm një sekond, pra kemi momentin e fundit për shkak të konfidencialitetit, do ta kthejmë pas pak për ta parë përqindjen. Mund të vazhdoni, zoti Haxhiu, do ta kemi në ndërkohë në dalje. Atëherë, për panismen e cila ka 3.1% dhe nëse nuk e bën një fushat gjatyre 10 ditve, ka shumë të vështirë të kaloj pragun dhe duhet shumë të angazhohet, atëherë panismen levizave të vendosje i ka 58% me formulin e KQZ-s, po kuptohet, lidhja demokratike 18.5, partia demokratike 16 dhe alianca për ardhmërinë e Kosovës 7.5. Dhe për këthyër në mandate gjem, si do duket parlamenti Kosovës me 100 deputet e shqiptar. Levizjave të vendoste lista Osmani, 58 deputet. LDK-ja 18 deputet. Partia Demokratike 16 deputet. Dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës 8 deputet. Dhe këta bëjnë, duhet t'i mbledhim bashkë, pra është pa minoritetet, zoti, natyrisht kjo është pa minoritetet, janë bëjnë... Po, 20, pa 20, pa 20,
pa 20 vendet minoriteteve. Pra në këtë form do tjetë shpërndarja u se nuk me. Nëse minoritetet, po në këtë form do tjetë, une i konsultova pastaj edhe ata të selmerit me përqinjet e vogla, dikush i cili bën një përqindje në tha që LVV dhe Lista Osmani mund t'i ketë 59 deputet kurse AK-ja 7, por për faktin që unë nuk e përdora formulën të cilën ne kemi, mdoli ky rezultat. Dhe me thënë mund t'gaboj që LVV-ja Lista Osmani mund t'ken 59 e AK-ja 7, por kjo është ajo që realisht në këtë moment ose në këtë moment kështu situata. Pra mund të shkoj me mandatet deri në 60 vendosja dhe Lisa Osmani mund të shkojnë deri në 60 deputet. E tash edhe të lutem të kthehemi edhe një herë te një gjë që është shumë interesante. Nëse diaspora voton me mbi 20.000 ose diku rreth 23.000 deputet. Në votues. Atëherë, seriozisht, alianca du të mendoj për pragun e vetë zgjedhor. Nëse diaspora vjen me mbi 25.000 dhe me këtë përqindje të renditur, unë besoj që alianca du të jetë shumë e kujdesme në fushatën e vetë zgjedhore, dhe na mund të bëjmë analizë, po ma shumë se kaq nuk mund të thëmë, por nëse ka mbi 25.000 dhe është trendi i asaj, se si që ka qenë herën e kaluën vetë vendosje, që unë nuk besoj që mund tjetë në nivel tirë, pra asyse me gjithat edhe ata që vinë të lidhës demokratike, të vetë vendosjes, të partijës demokratike, alianca ka shumë pak njerëz në përëndim, s'pa ku kështu është treguar herën e kalume. Pyetja nëse zgjedhjet do të mbaheshin të dielën në ardhshme për cilën parti apo koalicion do të votonit. Dhe rezultatet, siç po i shihni në transmetim të drejtë për drejtë janë. Lëvizja vetëvendosja dhe Lista Osmani 51.3%. Lira Demokratike e Kosovës dhe AKR 15.5%. Partia Demokratike e Kosovës 13.2%. Dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës 5.5%. Këto janë rezultatet, teksa subjekti politik Nisma nuk e kalon pragun si pas këti sondajji të Albanian Post. Dhe janë këto dhe të tjera slajde cilat në vazhdim do t'i ndjekim në transmitimin e drejtë për dhe. Nisma i bie të ketë 1.8%, pra teksa të pavendosur është një numër goxhe i madh, 9.6%, të tjerë, pra subjekte politike të tjera, i bie të ketë 1.3%. Pra nëse zgjedhjet do të mbaheshin të dielën e ardhshme, për cilën parti apo koalicion do të votonit, thekson kështu sondazhi i Albanian Post. Atëherë, pa humbur kohë, natyrisht duke i ndjekur edhe listat tjera ose slajde tjera, do të marim edhe komentet e të ftuarve, përqindja nëse largohen të pavendosurit dhe ata që refuzojnë të përgjigjen, i bie që vetëvendosje të ketë edhe një numër më të madhë, pra të përqindjes e elektoratit 58%. Për pak do të funksionalizojmë këtë, 58%. Lidha Demokratike e Kosovës 18.5%, pra nëse largohen të pavendosurit dhe ata që refuzojnë të përgjigjen. 16.5% Partia Demokratike e Kosovës dhe 7.5% Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Pra është një plebishit që po e shohim, që po na nxjerr në sipërfaqe sondazhi i Albanian Post. Natyrisht unë jam duke përdorur teknologjinë e fundit touch ekranit, pa dyshim do t'jemi në vazhdimësi me këtë. Marim reagimet e para, kujtoj se për pak qaste, do t'na bashkangjitë në zoti Batona Gjiu dhe Bardhyl Meta në studion e Politikos. Arben Ahmeti po e njësë me juve,
Fillimisht mirë se erdhe në studion e Politikos në këtë drithërim, po i thëmë mirë se erdhe dhe Fidan Ramës, Edon Canës dhe Krenar Shales, për gjithë që ne jam bashkan qitur më vonë. Si e patë? A, po më kujtohet një reagimi Krenarit, kur e patëm shfaq videon e Bidenit të i thonë në thashit George Washington, edhe u këthin studio Gjema dhe i tha Krenar, që shë komenton? E, Krenarit vishboni... Edhe sondazhi, në fakt, ma ka paqartësu ka fundi qëtu batoni, përshkak se kur i pastroj listat dërën të përqindjet tjera, po më duket që është njani për e këtyre matjeve që bëhet për frymën, mirë po janë disa elemente që du të mi pasë parasysh, është sondazhi cili bëhet në prak të fushatës zgjedhore, jo pa qëllimshëm, për të parë se cilat janë gjasat e partive politike që të ndrojnë këtë përqindje. Si elementi parë. Si elementi dytë, vrejtjet nuk po duhet në fakt me i dhanë parë batoni këtu, se kur të... Po ajtë do të balafaqohet, do të balafaqohet me komendatorët, me analistët, me pyetje. Në fakt edhe do të rej që tjetë batonazhiu i vërtet, ajtë që përna vjem në studi, se po më duke që kanë ndryshu pas këti sondajë, po do të themi kur djenë këtu direkt. Se e ke provokim nga distanca? Ajo, po të provokaj, natyrisht, sepse do të kontestojmë gjithë shfar ka thënë, edhe për hatër të debatit, edhe për hatër të shpjegimit të argumenteve. E para, unë disa ere kam thënë që ka frymë pro vetë vendosë, dhe kjo nuk diskutohet. Mirë, po prej frymës deri në kuti të votimit ka bukur shumë diferencë, dhe duhet kështë shumë punë për me realizu frymën në votë. Ne duhet që këto partit tjera mos me bo fare fushat, si element i parë. Nën dy duhet që bukur shumë me pas kujdes për mënyrën se si bon fushat subjektin dajtë cilit është fryma. Sepse nuk po flasim për situatë normale, elektorale, kur votu si pas një periude të gjatë i bindun nga arsye të vazhdueshme, lëviz gradualishtu. Sepse nëse shkojmë me këtë rezultat, i bje që është 100% rritje e vetë vendosis, pra nuk po flasim për lëvizje logike të elektoratit, po flasim për frymë. Dhe kur flasim për frymë, duhet me kuptu që fryma është shumë sfidueshme në anë të fushatës. Nëse natyrisht din bëjnë fushatë partit tjera dhe din që të gjithmon të sfidojnë pikrisht frymën. E dyta, nuk besoj që LDK-ja është kaqëposht, asesi nuk besoj që PDK-ja është kaqëposht me përqindje, nuk besoj që AK-ja në asë një rëthanë është kaqëposht dhe unë e kam thonë disa arë që besoj që nisma përshka këtë elektoratit të koncentruar që ka, dhe përshka këtë kauzës që ka prekur në këtë ko lideri saj edhe vetë partia, besoj që do të mund t'ja dalin me pragun. Në fakt, tek nisma, në slajdin e dytë edhe ashtu ishte 3% rezultati, kur u pastruar në distat nga të pavendosrit, kështu që i bie që është afër pragut. Njëjtë tek AK-ja, sa ma i menun, historia së njerë nuk ka dalë në bi 7% në histori të sondajëve. Mirë për rezultatin, gjithmonë e ka pasur tjetër. Kështu që duhet ta marim shumë me rezervë. Ka variuar ndërmjet 70 deri në 100.000 vota. Na u prezentun. Përfaqësuesi i familjarëve të personave të pagjetur, Bajram Gjerkini, u ka bërë thirrje të gjitha shoqatave të kësaj kategorie që të mos takohen me partitë politike gjatë fushatës zgjedhore. Sipas tij, këto shoqata përfaqësojnë një kategori të ndjeshme të shoqërisë, andaj nuk duhet të politizohen. Ndjekim bashkë një deklaratë të tij. Jo tash, po edhe shumë herë kom thonë larg politikës të gjitha shoqatave për personat pagjetur. Dhe që ato shoqata të cilat po i shoh, para se më janisë, tek sot janisë, shoqata, i ndalë e rënoft kërë, dojmë e bonqitonë, kryetore e shoqatës ose kryetori shoqatës, është mjerim për familjar të pagjetur. Na i jem njerës të cilat i kërkujmë ma të dashtën e tonë, pa dalim që ata
të cilët kanë humbë dhe nuk e dim ku janë në Republikën e Kosovës. Nuk dom politik, nuk i dom njerëzit që na donin politik dhe bëjnë apel pe këtuj, asë një shëqat, më stile janë, më ju shku mranan shëqat, kush i ka zyre që pak kanë zyre, më thonë, apo të dalë me ta në fushat. Oshtë e prekshve me poni familjarë, e ka të humbën djallin, e ka të humbën lonë, babën, motrën, dhe denë fushat, thëtë e du qitë parti, apo qatë parti. Ne jemë të gjithë dhe ata jënë thëmija tonë. Të gjitha partit që punojmë kemë me kërku për zbordin e fotit të pasgjetunëve. Jo, kjo parti, më fitoj e jënë qatë parti, edhe unë tash kërkoj për tyne. Nuk shkon aja ashtu. Të gjitha komisionet duhet jenë të përbashta dhe të kërkohet, edhe pse kemë komisionin qeveritor, grupin punus, e kemë edhe shumë tjera, por për mu nuk qënë pesh, tjetër sen është kusht për marë ma shumë, kusht për kra ma shumë. Mirë por, nasë i shëqota nuk gëzojnë të politikizohem, apo të lejojnë politika më na futë mrena shëqota. Në vazhdim ndjekim bashkë një blok të lajmeve ndërkombëtare. Thirrjet ndërkombëtare për lirimin e liderës së Mianmarit, Aung San Suu Kyi, janë shtuar vetëm një ditë pas grushtëshëtetit ushtarak. Suu Kyi nuk është parë në publik që nga arrestimi i saj nga ushtria gjatë të hënës. Forcat ushtarake morën udhëheqjen e vendit pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme, duke hedhur akuza ndaj Suu Kyi për manipulim të zgjedhjeve. Partia e Suu Kyi ka kërkuar lirimin e menjëhershëm të saj. Ata gjithashtu bën thirrje ushtrisë të pranë rezultatin zgjedhor. Deri tash, ushtria ka arrestuar edhe shumë ligjvënës. Ndërkaq, presidenti i Amerikës, Joe Biden, kërcënoi për rivendosje të sanksioneve ndaj Mianmarit, pasi që sipas tyre, ushtria nuk duhet të shkel vullnetin e qytetarëve. Seanca gjyqësore ndaj kritikut të Kremlinit, Alexei Navalny, do të mbahet në Moskë. Gjykata do të vendosë nëse dënimi me kusht për Navalny do të shëndrohet në burgim. Ndërkaq, ky rast vlerësohet se është indikuar politikisht. Ky proces gjyqësor po mbahet në të njëjtën kohë kur zemrimet për arrestimin e tij po rriten dita ditës. Ndërkaq, mijëra rus kanë protestuar gjatë dy fundjavave të kaluara. Këto njihen si protestat më të mëdha të mbajtura kundër presidentit rus Vladimir Putin. Në krahasim me seanca tjera, këtëherë Navalny ka qenë i pranishëm fizikisht. Para fillimit të procesit gjyqësor, Navalny falenderoi publikisht gruan e tij. Ditë më parë, bashkëshortja e Navalnyt u gjobet për pjesëmarrje në një protestë kundër burgosjes së liderit opozitar. Navalny u arrestua pas ardhjes së tij në Rusi nga Gjermania, ku ishte duke u trajtuar pas helmimit. Një gjykatë në Rusi ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditësh. Prokurorët thonë se Navalny shkeli kushtet e pezullimit të një dënimi më 2014 që kishte të bënte me keqpërdorim fondesh. Brenda këtij viti, kompania e shërbimeve të transportit hapsinor SpaceX do të nisë misionin e parë me astronautët komercial për të lëvizur rreth orbitës së Tokës. Përveç astronautëve të NASA-s, kjo anije kozmike është projektuar për të transportuar edhe astronaut komercial në orbitën e Tokës, në stacionin hapsinor apo edhe më gjerë. Kompania me bazë në Kaliforni tregoi synimin e saj që brenda 3 mujorit të këtij viti të nisë raketën e tyre Falcon 9 të emëruar Inspiration 4. Biznesmeni amerikan Jared Isaacman, themeluesi dhe shefi ekzekutiv i Shift for Payments, do të sigurojë mbështetje financiare për këtë mision. Ai do të dhurojë 3 vende të lira në këtë bord për individ nga publiku i gjerë. Presidenti i Turqisë ka sulmuar të rinjtë e komunitetit LGBT, çka e nxiti një val protestash studentore. Recep Tayyip Erdogan ka vlerësuar krahun e të rinjve të partisë së tij në pushtet që sipas tij po e trasojnë historinë e lavdishme të këtij kombi, duke thënë se të rinjtë e komunitetit LGBT nuk bartin ndonjë vlerë të kombit. Katër studentë u arrestuan të shtunën në Stamboll pas një performanse që kombinonte simbolet e komunitetit LGBT me një imazh islamik. Fjalimi i presidentit Erdogan shkaktoi protesta në Universitetin e Bogazici, ndërsa gjatë kësaj jave janë arrestuar 159 protestues. Në Turqi është ndalur homoseksualiteti, mirë po kundërshtimi i pushtetit ndaj këtij komuniteti është rritur shumë viteve të fundit.
Madje në Stamboll për gjatë 5 viteve, deri në vitin 2019, ka qenë ndaluar organizimi paradës së krenarisë. Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion të emisionit Dit Live. Faleminderit që na ndoqët dhe që ndroni me programet e Kanal 10.